Përshëndetje, mirë se erdhët në emisionin Perballe. Të japësh para është gjë e lehtë dhe këtë mund ta bëj kushdo. Por të vendosur se kujt do t'ja japësh, sa do t'i japësh, kur dhe për çfarë qëllimi do t'i japësh, këtë nuk mund ta bëj kushdo dhe kjo nuk është gjë shumë e thjeshtë. Kjo thënie nga lartësia e Aristotelit ka paraqitur prej vitesh edhe sfidën e punës Fondit Shqiptar Amerikan dhe tashmë pasuesit të Fondacionit Shqiptar Amerikan të Zhvillimit. Fondacioni është organizata jo fitimprurëse më e madhe në rajon. Të gjithë fitimet nga investimet që bëni i riinveston në Shqipëri. Të japësh do të thotë të zgjidhësh probleme dhe të krijosh modele. Nëse ju përmend pazarin e ri në Tiranë apo pazarin e Korçës, qafën e pazarit në Gjirokastër, projektin e ri të piramidës në kryeqytet, drilonin në Pogradec, Butrintin apo fototekën Marubi në Shkodër, e deri tek shkrimi i ligjit për trashëgiminë kulturore, të gjithë këto kanë një emërues të përbashkët dhe është pjesëmarrja në investime Fondacionit Shqiptar Amerikan të Zhvillimit. Michael Granoff është kryetari i bordit Fondacionit Shqiptar Amerikan të Zhvillimit dhe prej 25 vitesh ai vjen çdo vit 2 herë në Tiranë. Agjenda e tij tashmë është kthyer në një ritual. Përveç takimit me bordin, ai takon rregullisht presidentin e radhës, kryeministrin e radhës dhe liderin e opozitës të radhës. Ai ndan me to idetë dhe projektet e reja të fondacionit. Michael Granoff është këtë radhë në Tiranë për të shënuar 10 vjetorin e fondacionit dhe ndodhet sonte në Perballe për të treguar diçka më shumë për projektet dhe sfidat me të cilat përmballet jo vetëm fondacioni, por edhe biznesi dhe vendi. Michael Granoff, mirë se erdhe në programin Perballe. Thank you, Lutfi. I'm glad to be here with you. Ju jeni miku i të gjithëve në Shqipëri, keni punuar me 6 president, 8 kryeministra, 9 ambasador amerikan. Pse nuk e investoni miqësinë me të gjithë në shërbim të zgjidhjes së një konflikti politik të zgjatur, një zgjidhje që duhet shërbente të gjithëve? So, you know, there are two ways to look at this Fakti question. është dy pikpamje të kësaj pyetjeje. In general, one Në of the great përgjithësi, strengths një nga of the fuqitë e mëdha foundation të and the fund fondacionit dhe të fondit has been to be above është që të jemi politics. përtej politikës. That everybody should support Të what we're gjithë pra doing, what mbështesin we're doing atë që was ne in the bëjmë interest of the dhe country, që ajo që ne in the bëjmë është interest në of the interes people të of vendit, në Albania, interes të popullit të and Shqipërisë not in the dhe jo political sphere. në sferën politike. Having this view, I think, has Kjo served us very pikpamje na well. ka shërbyer shumë And is one of the mirë reasons dhe është një why nga I arsyet think pse both unë mendoj government se and opposition qeveria over dhe all of this opozita time gjatë gjithë kësaj have kohe unanimously supported unanimisht na kanë mbështetur. On the other hand, as you Nga ana know, tjetër, siç e dini it's fare hard mirë, not to është e have vështirë political të mos conversations kesh in biseda Albania, politike në Shqipëri. just the same as it's not Ashtu siç so nuk easy është not to e have lehtë political të mos bësh conversations in the biseda United politike States. në Shtetet Bashkuara të Amerikës, And especially now. And so I think Kështu after all që of this time mendoj se being pas here gjithë saj kohë që and vi knowing a në lot of the Shqipëri people dhe në so Tiranë well, dhe nga që i njoh kaq if I'm mirë asked, personat e përfshirë, I nëse më try to pyesin, give, unë mundohem të my advice jap këshillat e or mia suggestions in ose a sugjerimet e mia confidential në kind një of mënyrë konfidenciale, le të feel themi, free to dhe pastaj sort of ata take my advice or not le in të themi that way. mund të So I try to përdorin balance those këshillat two e mia things ose in jo. the best interest Kështu që of mundohem the të fund and the balancoj foundation. këto dy gjëra në Këto të dy mirën e manifestua fondacionit dhe fondit. Me një event veçantë 10 vjetori i fondacionit dhe në sallë ishte kryetari i Bashkisë Tiranës, lideri i opozitës, ish kryeministra, ish president. Nuk ndodh rrallë, nuk ndodh shpesh, madje është risi, që të gjithë njerëzit ndodhen në një sallë. Dhe në këtë kontekst ishte pyetja që kur kanë një mik të përbashkët, pse mos ta përdorin që të gjejnë një rrugë zgjidhje ose një rrugdalje nga rreth rrotullimi. I mean, I think the answer is the one I gave you, that përgjigja është ajo që ju thash, it's not our job to be që nuk është detyra jonë të jemi politik. Detyra ime nuk është që të jem ambasador i Shtetit Bashkuar të Amerikës në Shqipëri. Ne kemi një grup njerëzish që e bëjnë. Por, ajo që po thoni është e rëndësishme në kuptimin se ishte me të vërtetë e rëndësishme për mua personalisht dhe për fondacionin që ti kishim të gjitha ata persona aty në eventin e 10 vjetorit në mënyrë që personat që ishin aty dhe personat që na shihin në televizion të shihnin
se faktikisht all of the parts of the të political gjithë spectrum could get together lojtarët to e support aspektit something politik that was mund in të the interest of the mblidhen country. së And bashku it was për të possible mbështetur for this to diçka që happen. është në interes të And so I vendit dhe që think kjo that është e there was mundur. a value Kështu që to the besoj se kishte symbolism of that. vlerë në And simbolizmin e you're diçka right, të tillë dhe I keni would të be drejtë. happy if, Unë do të isha I lumtur if the lesson of that nëse led to more leksioni discussions ose between mësimi I them, for marrë në këtë pikëmarrje çonte më tepër diskutimin e Lejo tyre. ta paraqis pyetjen në një këndvështrim tjetër. Biznesi më shumë se sa nga tërmeti, dhe ne patëm një tërmet jo të vogël, e ndjem shumë para një muaji, është I ndjeshëm ndaj kapriçeve të politikës. Në projektet e fondacionit ju veproni si biznes. Sa e ndjen fondacionin në punën e vet tensionimin e skajshëm të klimës politike në Shqipëri? It's interesting. Është I think interesante that praktikisht. Besoj with se regards to the foundation, për sa I përket fondacionit, almost every project that we thuaj se do çdo projekt që one way or another zbatojmë në një mënyrë ose në një intersects tjetër, with government, either lidhet me local qeverinë, municipal qoftë government kjo qeverisje or vendore national government. ose qeverisje kombëtare. And in fact, to be Dhe successful, faktikisht në mënyrë që të kemi we need to sukses, create ne a duhet partnership të krijojmë and a sense of partneritete cooperation dhe një bashkëpunim with all of those me actors. të gjithë këta aktorë. And we have to work hard to Dhe do duhet that. të punojmë fuqishëm për ta And bërë in çka some të ways, a lot of the faktikisht time në that I disa spend when I'm raste, here në shumicën is e to kohës try to kur build unë jam those këtu, bridges mundohem të and make sure that lidh këto people ura, le të themi, të understand krijoj that këto what we're lidhje dhe doing që is njerëzit të kuptojnë in që ajo që ne the bëjmë interest of the është në country. interesin e këtij vendi. And to be honest with you, having Dhe të them të worked in drejtën, the US duke qenë se government, kam punuar në sometimes qeverinë e Shtetit Bashkuar të Amerikës, ndonjëherë good policy can be good politikat e mira politics. mund të jenë edhe politik e mirë. And I'm okay with that. Dhe unë jam okay me Më këtë. lejoni të citoj, ju thoni që nëse mendon si një kompani, gjëja e parë që shkon në mendje është kush janë konkurrentët e mi. Cilat janë një, dy apo tre gjëra që Shqipëria duhet I ketë mendje për të qenë tërheqëse për investimet huaja? So the quote that you just read Citimi që sapo lexuat was a response to a ishte question përgjigje that dealt faktikisht with e një countries pyetje trying që to attract lidhesh me foreign vendet direct që investment. mundoheshin të tërhiqnin And investimet so I huaja was asked direkte. the question U about bë kjo pyetje how should se Albania si think about attracting duhet të foreign mendojë direct Shqipëria investment. kur Every tërheq country wants to fonde attract të huaja, investors to their country. investitorë të huaj. Të gjithë duan të tërheqin And what I was investitorë të huaj trying në to vend. suggest Dhe ajo që was po that sugjeroja actually është që it's faktikisht not just that we live in a nuk competitive është se ne world jetojmë from a në corporate or a business point of botë view. konkurruese We live in vetëm nga një a pikpamje competitive biznesi, world jetojmë from a në një government botë point of view. konkurruese And the edhe nga way një pikpamje that qeverisje. the government of Albania Dhe mënyra se needs to si view qeveria e the Shqipërisë duhet ta attraction to shohë foreign këtë direct investment tërheqje të is not investimet so huaja different direkte from the nuk way that është a shumë company ndryshe would do nga it, mënyra which se si e is bën një kompani, you need to një look at shoqëri. your competitors, Pra duhet të shohësh other kush janë countries in the konkurrentët, region, vendet e tjera në see what rajon, they pra, do, të shohësh se çfarë bëjnë see ata. what works, Të see what shohësh çfarë doesn't work, funksionon, çfarë nuk learn from funksionon, those successes të and mësosh failures, nga sukseset and dhe figure dështimet e out how to tyre dhe compete të kuptosh se si të so that konkurosh në mënyrë që investors have choices, investitorët të kenë and so zgjedhje those investors make dhe choices që këta to come to investitorë të Albania zgjedhin të versus the vinë në choice to go Shqipëri somewhere else. dhe jo të shkojnë diku tjetër. And in that sense, Dhe në këtë pikpamje, countries are very much like businesses. vendet janë i ngjajnë shumë bizneseve. Ta thuash, It's po easy to say. pse mendoni që është e vështirë për ta zbatuar? It's difficult to implement that in Është e business. I vështirë run ta a business in a bësh këtë very edhe në biznes. competitive environment, Unë and I kam can një tell you biznes në that një mjedis it's shumë not very konkurrues easy. dhe mund të them që nuk është e lehtë So what does si it punë. require? Çfarë Well, kërkon it diçka e requires tillë? focus, Kërkon që të kesh të jesh i it përqendruar, requires prioritization, kërkon të it japësh përparësitë e duhura, requires kërkon resources, burime it patjetër, requires planning. kërkon planifikim. All of those things have Të to be gjitha këto gjëra done Dhe duhet njerëz të ta bëhen in në order to be mënyrë që successful. të jesh i And none of them are so suksesshëm easy. dhe asnjëra për tyre nuk është e thjeshtë. Nëse një mik I juaj, le të themi investitor amerikan, vendos që të investojë në Shqipëri, për çfarë do ta këshillonit ju që të ishte I kujdesshëm? So I think anybody investing Çdo outside of kush që their own investon country jashtë të vendit të vet, needs to prepare duhet and të do things that përgatitet are dhe të bëjë somewhat gjëra different që from në një investing in their mënyrë own janë të country. ndryshme nga And it's investimet not në vendin e necessarily vet.
specific to Albania, kjo nuk është specifike për Shqipërinë, por kur investon jashtë vendit tënd, kudo. So you need to understand Pra duhet të kuptosh how does the legal system work? si funksionon sistemi ligjor, What are the major kush kind of janë challenges le that të you themi face sfidat in terms of madhore me të competition, cilat do të përballesh për sa i përket in terms of konkurrencës, corruption, për sa i përket in korrupsionit, terms of rule of për sa i law, përket sundimit të in ligjet, terms of për sa i other përket competitors in the konkurrentëve region, të tjerë në rajon. all of those kinds of things. Pra gjithë këto And elemente anybody who duhet invests i ketë outside çdo of kush their parasysh home dhe country çdo kush që investon jashtë vendit të needs to tij have their eyes wide open when they duhet t'i hap invest in sytë that mirë way. kur And I investojnë think në këtë that, mënyrë. does that Dhe apply in Albania? besoj Of course se it kjo does. është e But it vërtetë also edhe në applies to Shqipëri, investing por gjithashtu anywhere është e else in the vërtetë Balkans, edhe kudo tjetër në anywhere Ballkan, in, let's say, emerging markets in apo general. në tregjet në rritje në Të Granoff, përgjithësi. njihni Shqipërinë sepse tashmë jeni qytetar shqiptar, po keni një çerek shekulli që merren me këtë vend. E thënë më thjesht, mik i ngushtë ju i thot, Michael, ja vlen ti shpenzoj parat, ti investoj parat në atë vend? Oh, I would for sure Patjetër që do sugjeroja që ata të vinë dhe të investojnë All you këto. have to do is to look E at vetme gjë që duhet të the bësh është që record të of the shohësh enterprise fund historikun over time. e fondit të ndërmarrje think me kalimin e about it, kohës. Nëse around the mendoni same diçka të time, tillë, në within të a njëjtën few kohë, years, the United brenda States disa viteve, set up Shtetet Bashkuara të enterprise Amerikës funds basically to krijuan invest fonde in all of the ndërmarrjesh për të post-communist investuar në të countries. gjitha vendet postkomuniste. Challenging situations in all of them. Situata sfiduese në të gjitha prej tyre. The enterprise fund was able to Fondi i basically ndërmarrjeve take këtu në një $30 farë million mënyrë mori $30 milion and now turn it into, dhe e ka I don't know, kthyer në 250, $300 million. 250 milion apo 300 milion dollar Investing in vlerë, many different kinds of duke businesses investuar në shumë biznese të successfully. ndryshme në Po, mënyrë të por nëse suksesshme. qofse So I dëgjon think we demonstrated that. Kështu që besoj se kemi Are there treguar opportunities? se Could you invest profitably? And the answer mund is të clearly yes. investohet me Dakor, po fitim. lënë me I një agree. anë fondin. Nëse dëgjon dhomën amerikane të tregtisë apo dhomën britanike apo dhoma të tjera, dhomën italiane, nuk e kanë këtë optimizëm. Ka gjëra që shkojnë, ka një lloj lodhje, ka një lloj mërzitje. Të rinjt largohen nga vendi. Ju përmendët dy fakte të këshilla që jep një investitori, sistemi ligjor dhe rule of law, dhe shteti i drejtës. Historia e vendeve të suksesshme na dëshmon që jo vendet e pasura, po vendet me drejtësi kanë prosperuar. Pse ka ndenjur fondi dikur dhe fondacioni sot larg problemeve që kanë të bëjnë me drejtësinë, reformën drejtësi, kur kjo indikon drejt për drejti klimin e biznesit? Okay, so I think that your first point is Besoj se exactly pika e correct. parë e juaj Which is është korrekte, është e One of saktë. the Që është key që një attributes of nga successful atributet economies kryesore të ekonomive të are suksesshme janë rule of law, sundimi i ligjit, judicial system that works, sisteme gjyqësore që funksionojnë, having a legal system that supports një sistem commercial ligjor enterprise. që mbështet And is sipërmarrjen tregtare. The system in Albania Dhe sistemin up to the standards of the është world? sistemi në Shqipëri në standardin e answer is botës clearly no. dhe përgjigja e there qartë clearly është jo, is kështu work që that normalisht needs to be done ka punë që in that duhet të area. bëhet në këtë pikpamje. The second part of your question is Pjesa e dytë e pyetjes tuaj why don't we do është something pse about nuk it? bëjmë një gjë ne lidhur me këtë. And the answer is that Dhe in përgjigja many këtu ways do we të ishte have. që në shumë And so I'll just mënyra give ne you an kemi bërë example. diçka të tillë. Po t'jap një shembull. When we started the American Bank Kur of filluam Albania, Bankën Amerikane të the Shqipërisë, status of regulation of banks gjendja at the time e legjislacionit pretty bankar weak. në atë kohë ishte goxha e dobët. Most banks Shumica e bankave try to have as little mundoheshin regulation të as kishin possible sa më pak legjislacion të ishte over their mundur activities. për veprimtarinë e tyre. We actually took the Ne opposite faktikisht view patëm that in pikpamjen fact, komplet in order for us ndryshme to be successful dhe thamë që and to në have mënyrë që the të jemi të banking sector suksesshëm be dhe që të successful, kemi një sektor it bankar të needed more suksesshëm, regulation, kishte not nevojë për më less. tepër It needed legjislacion, better regulation. kishte nevojë për legjislacion And we më të mirë actually dhe jo më pak worked together legjislacion. with Dhe the Bank of faktikisht Albania punuam me during Bankën e that Shqipërisë time gjatë asaj to actually kohe për strengthen të banking forcuar regulation. legjislacionin, So there are a për number forcuar of cases legjislacionin where në we bankar. actually Kështu që ka pasur worked disa to raste kur ne create kemi a better punuar legal për të framework krijuar një for kuadër më të businesses. mirë ligjor And për obviously, biznesin.
It wasn't just our particular normalisht nuk ishte investment that vetëm would benefit. investimi jon që So every përfitoi nga bank kjo, kështu që today çdo bank benefits për from sot the përfiton regulatory nga architecture that kuadri we apo helped arkitektura create. legjislative që ne Every ndihmuam insurance të company krijojnë, today të krijohet. benefits from the Çdo kompani sigurimesh architecture përfiton that we helped nga ai create. kuadër që And so ne actually kemi we've been dhënë për të krijuar, involved kështu që from the kemi qenë të beginning in përfshirë që trying nga to help fillimi dhe jemi munduar të ndihmojmë and foster those me kinds of institutions krijimin dhe mëkimin e which atyre we institucioneve understood që ne were gonna be necessary besojmë se do të create jenë the të kind of rëndësishme environment për for të more successful krijuar një businesses. mjedis për biznes më të suksesshëm. Zoti Granoff, ju keni thënë që demokracia nuk është thjesht mbash zgjedhje, por të ndërtosh institucione. Dhe pyetja ime është pse Shqipëria po dështon në ndërtimin e institucioneve të forta? Pse është një vend që prodhon lider të fortë dhe institucione të dobta? So I meant what I said about the difference between elections and institutions Ideja with që respect to kisha democracy. lidhur me institucionet edhe me zgjedhjet për sa i përket demokracisë është e vërtet organizimi i zgjedhjeve nuk është masa më e mirë e gjendjes së demokracisë apo cilësisë së demokracisë. Demokracia është e vështirë. Demokracia është e vështirë kudo. Demokracia është e vështirë në Shqipëri dhe mund të them fare mirë që sot demokracia është shumë e vështirë edhe në Bashkimin e Amerikës. Kjo nuk është diçka e thjeshtë. Dhe është e vërtet që qelësi për të ndërtuar një demokraci më të qëndrueshme është të ndërtohen institucionet, të ngrihen institucionet, sundim të ligjit, të kesh reformë zgjedhore dhe të gjitha këto elemente. Këto kanë qenë sfida për Shqipërinë. Është e qartë që do të ishte më mirë për Shqipërinë të ishte më përpara në këtë shteg. Dhe këtë e shohim në atë që po ndodh me negociatat për antarësim dhe me hapjen e tyre. Këto institucione nuk ndërtohen thjesht dhe lehtë, por kërkohet një vullnet i madh politik për të krijuar institucionet, për të investuar në institucione, dhe kjo është diçka që Shqipëria duhet ta bëjë nëse do të arrijë një demokraci që i shërben të gjithëve në mënyrën siç duhet. Dhe kjo është e vërtet këtu në Shqipëri dhe kudo në botë sot. Dhe është një nga sfidat kryesore në botë tashmë. Në Tiranë këtë vit ju keni thënë që nëse ti nuk përballesh me problemin tënd, ti nuk mund ta zgjidhësh atë. Përjashto këtë që ju po thoni ndërtimin e institucioneve, Rule of Law, ka një problem tjetër madhor Shqipëria që po i shmanget? Albania has no shortage of problems. Shqipëria faktikisht ka goxha probleme. It has problems of corruption. Ka probleme me korrupsionin, ka probleme me transparencën, ka probleme me sundimin e ligjit. All of these kinds of things Të gjithë that fit këto together, element të cilët mblidhen së bashku in the architecture of your question about në arkitekturën e and pyetjes in some tuaj ways they're për linked together or they're at least institucionet, attached in ose some way. ato në një farë mënyrë janë të lidhura me njëra tjetrën gjithashtu. And these problems, again, what Dhe I këto said I think probleme, was true, which is that siç e thash, unë for besoj se any është e problems vërtetë that we që have për with çdo life, problem që kemi in life, në the first thing jetë, you have to do is gjëja e parë recognize që you have duhet a të bësh problem. është që të kuptosh So dhe if pranosh you që deny ke you një have a problem. problem, Pra nëse you are mohon likely që to ke be një able problem, to solve it. atëherë So nuk you do have ta to zgjidhësh recognize këtë that you problem. have Pra a duhet problem. pranosh që ke një You problem. have to decide that you're Duhet going to really do vendosësh something që do about të it. bësh diçka lidhur me këtë And problem. you have to do hard things. Dhe duhet bësh If it gjëra të was vështira. easy, Gjëra do everybody ishte do e it. thjeshtë, gjithë ta bënin. These things are not so easy. Këto gjëra nuk janë kaq të thjeshta. And so Kështu they don't get që done so easily. nuk bëhen thjesht. I think it's important that Ne besoj se është e rëndësishme that the people of Albania understand që that, and in populli fact, shqiptar ta kuptojë they diçka, jo? get the government and they get Edhe the që system that they të deserve, marrin so that sistemin they dhe qeverinë can që reach meritojnë në their mënyrë që potential. të And arrijnë again, potencialin e tyre. we all think our problems are Gjithsesi, unique. ne mendojmë se problemet tona But for janë the most unike, part, our problems por are not so unique. në shumicën e And so rasteve many problemet of tona the nuk kanë challenges that unike, face kështu që shumë nga Albania sfidat me today të cilat Shqipëria përballet clearly sot are true, and they janë also qartësisht face të other vërteta, por countries. ama ato përballen edhe në And vende it të tjera. requires that same effort everywhere. Dhe Now, e we njëjta përpjekje try duhet kudo. in our Tani programs, në programet in some tona ways, ne mundohemi to help në institution mënyra të building, ndryshme të ndihmojmë në ngritjen e institucioneve. creating in some ways Duke our own krijuar institutions vetë institucionet that tona will në një farë last mënyre që beyond do us. të
zgjasin përtej kundërshtar. Një nga gjërat që kemi dashur të bëjmë kur dolëm të zhvillonim sitin arkeologjik të Butrindit nuk ishte vetëm të investonim në zhvillimin e sitit, por të krijonim një arkitekturë të re institucionale për të siguruar që parat që futeshin në Butrind të rrinin në Butrind, që qeverisja e Butrindit të ishte e bërë në mënyrë që i sillte përfitim zonës dhe të mos largohesh dhe që parat mos largoheshin. Pjesë e madhe të parave që është investuar, ne u munduam të investojmë për të krijuar institucione që të kalonin në kohën, do të vazhdonin përtej kohës time në këtë pozicion dhe të fondacionit në vetvete. Edhe që institucioni të vazhdonte dhe të mbjetonte dhe të mbrojë këto vende me kalimin e kohës. Pra, nuk është thjesht qeveria që bën këtë, edhe ne shohim rolin ton si një pjesë dhe një pjesë e rolit ton është të ngremi institucionin. Dhe kjo është një pjesë e rolit ton. Një problemet e mëdha me cilat përballet vendi, ndoshta vetëm Shqipëria por edhe rajoni, dhe ndoshta edhe vetë fondacioni me sa kuptova në aktivitetin e 10 dhjetorit është problemi që njerëzit nuk duan të ndryshojnë qeverit, ndryshojnë vendin e jetesës, largimi nga vendi. Që po krijon një problem të madh për konsumin në Shqipëri, për bizneset, po vën pikë pyetje vitalitetin dhe vetartën e vendit. Ndonjë mënyrë, sugjerim, ide si mund të përballet Shqipëria me brain drain, largimin e trurit dhe largimin e të rinjve? Së pari jam plotësisht dakord me ju. Që nëse do t'i rendisnim çështjet me të cilat përballet Shqipëria, besoj se sasia dhe cilësia e personave që po largohen nga vendi do të ishin në krye të listës. Dhe duhet të them që fondacioni jonë nuk ka qenë imun nga këtë problem. Ne jemi goxha vendi mirë për të punuar. Punonjësit tanë i paguhen mirë, ata dhe bëjnë gjëra me vërtet interesante, kanë punë shumë interesante. Është goxha punë mirë. Pse largohen? Pse largohen? Why do they leave? Por deri tani kemi humbur 4-5 njerëz, ka njerëz nuk po largohen për një punë më të mirë, ata po largohen nga vendi sepse ata shohin mundësi më të mira për veten e tyre dhe për fëmijët e tyre jashtë vendit. Pra, kjo është një sfidë goxha e madhe me cilën përballet vendi. Mbase sfida më e madhe. And I don't think that there's you'd say in English, a turnkey solution. Në anglisht nuk është se ka një zgjidhje me çelës, domethënë. Nuk besoj se mund të bëjë një çelësi. We don't have a wand. We don't have a wand, exactly. Many of the foundation's programs, shumë nga programet e fondacionit, I hope, provide shpresoj a positive factor të sjellin një faktor pozitiv për të ndikuar në këtë problem me kalimin e kohës. So if we can improve the quality of nëse ne mund të education përmirësojmë cilësinë of e our kids in arsimit për Albania, fëmijët në Shqipëri, parents will feel more comfortable prindërit do të jenë më staying here, rehat that their kur kids are going to rrinë get tek a rrinë good këtu, education. sepse fëmijët do të arsimohen mirë. If people feel that Nëse njerëzit besojnë their cities are se more livable, qytetet that what we've been able janë më to të do mira with për të business jetuar, improvement districts, siç kemi like you bërë me mentioned, zonat e the përmirësimit të bazaar biznesit si pazarin in all of the different cities në around gjithë qytetet e Albania, pazarit, feel në that gjithë the qytetet quality të of Shqipërisë. life is better, Dhe nëse njerëzit besojnë se they're cilësia more e jetës më likely është to want to mirë, stay. atëherë ata If they kanë feel gjasën that më they të have ndenjur. Nëse ata opportunities besojnë se kanë themselves for mundësi their për career, veten they're e more tyre, likely to për stay. karrierën e tyre, ata kanë më tepër So while gjasa I të don't rrinë. think there's any magic wand, as Pra, you siç say, thatë, nuk kemi shkop magjik, more and more por we too gjithmonë më tepër look ne at the po e foundation's shohim program programet e through the kind fondacionit of lens përmes of how does it affect pikpamjes this problem. se si mund të sjellin një ndikim në këtë And problem. there's a degree to which Dhe ka maybe një all of our mas programs ku mbase we të should gjithë think programet have a tona positive duhet effect të kenë on një trying ndikim to pozitiv the flow of për të people out of the penguar ose për të reduktuar Mirë, rrjedhën e duke njerëzve. folur për jashtë programet e fondacionit, janë disa programe që disa janë të dukshme dhe të bujshme, disa më pak.
Piramida në Tiranë, qendra e shërbimeve arsimore, shkolla e drejtorëve, Clean Score, Junior Achievement, Lead Albania Program, destinacionet e turistike Driloni, menaxhimi integruar i parkut kombëtar të Butrindit, duke përmendur disa prej tyre. Pyetja ime është që cili është projekti që ju e keni më për zemër dhe që e konsideroni më të suksesshëm? We love all of our children. Ne I duam gjithë fëmijët tanë. And we know that our children dhe ne dim që fëmijët tanë janë të ndryshëm. And we love the specific aspects of them. And we Dashurojmë love their aspektet specifike të differences. tyre dhe dallimet And midis when I think tyre. about our Dhe programs, kur mendoj I për think about programet it tona, as a portfolio. unë I shoh ato si një portafol, si We have një tërësi. children, Ne kemi let's say, who fëmijë focus in some që areas, përqendrohen në disa education, fusha, në focus in arsim, cultural heritage, në trashëgimi focus kulturore, in entrepreneurship, në focus sipërmarrje, in leadership. në leadership. And when I think about the Dhe programs kur that make mendoj me për the programet happiest in që that më way, sillin më I think tepër about the gëzim, portfolio. Am I happy unë with mendoj the për gjithë portfolio? portofolin. And A the jam I question that gëzuar I I kënaqur ask me të gjithë portofolin. myself, that I ask the Dhe board, pyetja që I bëj and that I vetes, ask që I bëj management, bordit dhe që I bëj menaxherëve tanë, is whether that portfolio është nëse ky portofol reflects our pasqyron priorities in the right way. përparësitë tona në mënyrën Are e there duhur. things that we're not A doing ka that gjëra we që should be nuk po I doing? bëjmë që Are there duhet I things that bëjmë? we are A doing ka that gjëra që maybe we po I shouldn't bëjmë do? që mbase nuk duhet I And bëjmë? this is kind of a constant Dhe effort. në një farë mënyrë kjo You know, është we një really përpjekje e need vazhdueshme. to, it's a little bit like the Është answer pak a to your shumë si question puna about asaj addressing your përgjigjes që problems. thash You know, we për need to trajtimin be e problemeve very tona. Ne duhet rigorous and të jemi analytical shumë about rigoroz what we dhe do. analitik për punën që bëjmë. And I think our portfolio Dhe today besoj se sot portofoli reflects our jon values, pasqyron reflects where vlerat we want tona. to be. Pasqyron Now ato që remember ne duam that të jemi. Mos we harroni që started small. filluam We're 10 me years pak, old now. jemi 10 vjeç tani. A lot of the programs Shumë are nga scaling programet tona po zgjerohen, domethënë për numrin e personave që trajtohen prej tyre around the country, në të gjithë how many, vendin work in that ose way. sa And so I hope prej tyre if janë we në të have gjithë this vendin, conversation pra 5 or 10 years nëse from e now, bëjmë të njëjtën bisedë the pas 5 scale apo of 10 vitesh, the shkalla programs will be e that much programeve bigger. do të jetë akoma më Mirë, unë madhe. do t'ju pyes nëse mes këtyre fëmijëve a ka ndonjë fëmijë problematik dhe përgjigjen e dua më njëherë pas një momenti të shkurtër publiciteti. Jemi rikthyer në emisionin Përballë me drejtorin e bordit Fondacionit Shqiptar-Amerikan të Zhvillimit, zotin Michael Granoff. Pak më para publicitetit, duke folur për projektet e shumta me të cilat po merret fondacioni, ju përdoret metaforën që janë të gjithë si fëmijët, që nga le të themi fototeka Marubi në Shkodër tek parku Butrindi, që është pasuri UNESCO-s, por edhe në projektet e tjera që janë më pak të dukshme. Ka patur ndonjë fëmijë problematik duke përdorur metaforën tuaj në projektet e shumta në projektet me të cilat merret fondacioni? You know, in some ways, projects are like businesses. Projektet janë in the si sense biznese, that they don't go necessarily in just a linear nuk line. ecin në And it's një our mënyrë job to make lineare sure dhe they është stay detyra jonë që ato të on track. rrinë në And I'll give you binare. an example. Dhe po ju jap një shembull për këtë. We created a partnership Ne krijuam një partneritet to deal with technology për kind of të education marrë me called arsimin And Protic was a joint teknologjisë që venture quhesh Protic, që ishte between një sipërmarrje e përbashkët midis ministrisë, midis USAID-it, midis dhe fondacionit. And it required some Dhe mid-course kërkonte correction në një farë mënyrë to make një sure korrigjim në mes that të it would rrugës stay në on mënyrë track që të qëndronte and në accomplish the binar mission dhe that që we të arrinte needed to misionin accomplish. që ne And donim we të had to arrinim. change management, Dhe duhet ndryshonin and we had to change some menaxherët, duhet programs, ndryshonin disa we had to do a number of programe, things duhet to make bënin disa sure that it gjëra got on track. që të And ecte në binarën e I don't duhur. want you to think
Pra mos mendoni, apo nuk do askush që lashet të besoj ose të mendoj që këto programe janë si të vësh një top në majë të kodrës e ta lesh të ecë të zbres poshtë. Nuk funksionojnë kështu këto programe, ato kërkojnë goxha menaxhim, goxha administrim dhe kërkojnë një rregullim të rregullime rrugës që t'i mbajmë në binar. Dhe besoj se një nga aftësitë e vërteta të stafit tonë është të menaxhojnë dhe t'i bëjnë këto ndryshime në mes të rrugës në mënyrë që programet të vazhdojnë siç duhet. Do ju them një sekret. Që mbase një nga vendimet më të mira të menaxhimit që ka marrë bordi ishte faktikisht që të merrnim në punë dy zotërit që janë përgjegjës për menaxhimin e fondit dhe po ashtu të menaxhojnë edhe fondacionin. Pse? Sepse si sa në fillim ju thatë që është e thjeshtë japësh para dhe është e thjeshtë dhe shumë njerëz që punojnë në fondacione janë profesionistë të japin para. Dhe ndonjëherë ata japin goxha lehtë para. Dhe një nga arsyet se bëjnë këtë sepse ata nuk i kanë fituar në lekët vetë, parat vetë dhe besoj se një nga armët tona sekrete është që personat që i fituan parat tani janë përgjegjës për dhënien e tyre. Kështu që ata janë goxha të kujdesshëm, janë kujdesshëm me mënyrën e menaxhimit të programeve dhe një nga arsyet pse unë i besoj kaq shumë dhe që bordi beson kaq shumë është se unë e di që ata e shohin parat si parat e dikujt tjetër, por si parat tona. Kështu që ne sigurohemi që po menaxhojmë programet dhe ato nuk dalin shumë nga binarët, ashtu si fëmijët tanë, pa u siguruar që po i kthejmë përsëri në binarë. Dhe kjo është një pjesë e madhe të punës së menaxhimit të fondacionit. Qëndrojmë te kjo që po thoni, ju keni parat, nuk është sekret. E keni edhe në website. Por nëse ministri ose kryeministri vjen dhe ju thot, zoti Granoff, ju i keni parat, ne i kemi idet, hajde të punojmë për një projekt dhe të bëjmë gjë të mirë për Shqipërinë. Është kjo mënyra që punohet? As you can imagine, siç mund ta imagjinoni, ka shumë njerëz që kanë shumë ide se si t'i shpenzojnë parat tona normalisht. Çdo kryeministër ka goxha ide se si t'i shpenzojnë parat tona. A ka pas ndonjë që ka pas ide vërtet? Has there been any that have had very good ideas? Absolutely. Absolutely. So you started by saying that one of the benefits that we've had is that I've spent so much time with kam shpenzuar kaq shumë kohë me kryeministra dhe presidentët në këtë vend që kemi një diskutim të vazhdueshëm. And I encourage them dhe unë i inkurajoj ata to bring up ideas where we might work together. Na japin ide se ku mund bashkëpunojmë. What they need to understand, ajo që ata duhet të kuptojnë dhe ata e kuptojnë me kalimin e kohës është që megjithëse ka goxha ndërthurje në agjendat tona, ndërthurja nuk është 100%. Obviously, we don't have political Normalisht ne nuk bëjmë konsiderata politike. I'm not running for re-election. Unë nuk do të zgjidhem, nuk do të rizgjidhem. I don't think about our mission in a 4-year cycle. Unë nuk e shoh misionin ton në një periudhë 4 vjeçare, ne do jemi këtu për një periudhë shumë gjatë. Ne nuk kemi këto konsiderata afatshkurtra. Kështu që ne jemi shumë të qartë për atë që ne mund të bëjmë dhe që nuk do ta bëjmë. Dhe normalisht unë dua ta bëj këtë diskutim me personat në qeveri, dua që ata të japin ide. Dhe faktikisht, kjo rrugë me 2 kahe funksionon nga ana tjetër gjithashtu. Pra, siç që thash, pothuajse të gjithë programet tona në një mënyrë ndërlidhen me qeverinë në mënyrë ose në tjetër dhe të duhet edhe ndihma e tyre në mënyrë që programi të jetë suksesshëm. Për shembull, ne nuk e bëjmë dot atë që po bëjmë në Butrinë, nëse nuk kemi qeverinë, për shembull, pazarin nuk ecim dot, futemi në mes Tiranës se të prishim rrugën e të ndërtojmë një pazar. E vetmja mënyrë se si kjo mund të funksionojë është që të kemi një partneritet në të rast me bashkinë, me qeverinë kombëtare.
të bjem dakord se çfarë do të bëjmë, të kombinojmë burimet tona për të bërë këto investime. Pra, në një farë mënyrë, puna ime dhe puna e bordit dhe puna e menaxherëve tanë është të identifikojnë fushat, ato idete mira, siç thatë ju, ku ne mund të punojmë bashkë dhe të sigurohemi që ata e kuptojnë që ka gjëra të cilat ne do t'i mohojmë ose nuk do t'i japim përgjigje pozitive. Dhe besoj se qeveritë e kuptojnë dhe nëse pyesni kryeministrin në intervistën tuaj të ardhshme, ai do t'ju thotë se ne jemi jashtëzakonisht shumë transparent. Ne jemi shumë të drejtë për drejtë dhe të sinqertë. Jemi të qartë dhe themi nëse nuk jemi të interesuar në të japim edhe arsyet dhe nëse jemi të interesuar, ne themi ja kush janë gjërat që duhet të bëhen nëse do të jenë të suksesshme. Dhe duhet të bëjmë të njëjtën gjë edhe kur programet të kenë filluar. Ne duhet të bëjmë pjesën tonë, qeveria do të bëjë punën e vet. Nëse qeveria nuk ecën dhe nuk vepron aq shpejt sa duhet, me ritmin e duhur ose qeveria nuk performon, nuk punon në nivelin e duhur, ne jemi të qartë dhe unë pres që qeveria të bëjë të njëjtën gjë me ne. Nëse ata besojnë se ne nuk po bëjmë punën tonë ashtu siç duhet, ata duhet na e thonë diçka të tillë. Gjatë këtyre 25 viteve, keni vënë re rrezikun e krijimit të një varësie, në kuptimin e një marrëdhënie që ju keni parat, ne kemi det, hajde të diskutojmë se sa mirë do t'i harxojmë parat tuaja. As I told you, lots of people have ideas about shumë njerëz kanë ide se si ti harxojnë paratë tona dhe nuk është vetëm qeveria. Ne mund të kishim një radhë të gjatë te rajon me njerëz që mund të kërkojnë para në një mënyrë apo në një tjetër. Dhe kjo është e vërtetë me çdo fondacion kudo në botë. Mund të imagjinoni radhën te fondacioni Gates, i Bill Gates në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pra, ajo që duhet të bëjmë është të jemi shumë qartë për përparësitë tona, ja ku janë gjërat që na interesojnë, ja ku janë gjërat që nuk na interesojnë, ja ku janë kriteret tona. Kështu që njerëzit ta kuptojnë diçka të tillë. Dhe me sa duket, sa më shumë njerëz të kuptojnë atë që po bëjmë, aq më e thjeshtë bëhet kjo pjesë. Jo vetëm që poja është më e thjeshtë, por edhe të themi jo është më e thjeshtë. Në fillim njerëzit nuk e dinë tamam, na u desh ca kohë faktikisht të themi të drejtën, të komunikojmë dhe të jemi të qartë me njerëzit. Kështu që kjo pyetje që ngrini faktikisht është më e thjeshtë sot se sa ishte në vitin e parë të fondacionit. Dhe besoj se kjo është një proces i të rritur të themi. Është më i dukshëm dhe që ka pas shumë diskutime, projekti i piramidës në Tiranë. Për këtë piramidë ka pasur ide që nga shkatrimi e drejt tek kthimin teatër dhe tashmë është një ide tjetër që ti kushtohet një qendër inovative për të rinjt. E kujt ishte kjo ide? I think that besoj se ne kishim idenë që donim të ofronim edukim digital për fëmijët në Shqipëri. Sepse nëse mendojmë se çfarë do të duhet fëmijëve shqiptarë në mënyrë që të konkurrojnë në botë, patjetër që ata duhet të kenë aftësi digjitale, teknologjike. Dhe me sa duket, arsimimi apo edukimi digital nuk ndalon te kufit. Pra kjo është gjëja e bukur e teknologjisë, me telefonat tanë mund të komunikojmë kudo, dhe kufit midis zonave dhe vendeve janë shumë më të zbehta sot. Kështu që identifikuam këtë fushë si diçka që duhet jetë një përparësi. Dhe pastaj çështja tjetër ishte kush e bën diçka të tillë mirë, që mos e nisnim nga zero dhe të shpilim rrotën. Kush e bën diçka të tillë? Normalisht nuk ishin parat që mendonim se edukimi digital ishte gjë e rëndësishme. Kështu që ekipi jon pa në të gjithë botën dhe faktikisht gjetëm atë që besojmë se është një nga programet më mira në botë në një vend si Jerevani i Armenisë. Jo në San Francisco, jo në Londër, por në Jerevan të Armenisë.
And so we went there, Dhe shkuam atje, mësuam rreth programit të tyre and convinced them dhe I bindëm që ata duhet të vinë dhe të na ndihmojnë të krijojmë një program të ngjashëm në Shqipëri. And of course, dhe patjetër, government understood this question as well. Qeveria e kuptoi këtë çështje gjithashtu, dhe normalisht na mbështeti më një herë me këtë ide. Pyetja tjetër ishte atëherë ku ta vëm këtë program. Mund ta kishim vënë kudo, mund ta kishim futur në çdo ndërtesë. Çfarë kemi? Kemi kompjutra, kemi ekrane, kemi tavolina, karrike, si këto këtu. Nuk ishte nevojë të ishte te piramida si ndërtesë. Por këtu vijnë forma dhe përmbajtja dhe mbledhen së bashku. Pra kemi këtë ndërtesë famkeqe mu në mes të Tiranës, me goxha histori mbrapa shpatullave, është bosh tani, nuk përdoret për asgjë. Po si në vend që ta bënim një monument, që ta ishte një monument të shkuarës, po sikur ta bëjmë një monument të së ardhmes. Një pjesë e jetës është që kemi formë dhe pastaj kemi përmbajtje. Normalisht nuk na bie gjithmonë që ti mbledhim të dyja. Dhe këtu kishim mundësinë të kombinonim formën dhe përmbajtjen. Dhe është me e vërtet që ta transformojmë piramidën në njerëzit që njerëzit ta shohin këtë gjë që e kanë parë gjithë jetën. Dhe tani kur ta shohin të thonë, ky vendi tani përfaqëson të ardhmen e fëmijëve tanë, atëherë edhe përmbajtja e programit do të jetë më e fuqishme akoma. Kështu që në një farë mënyrë ishte një kombinim fatlum I ngjarjeve dhe që patjetër që u përqafua nga ne, nga bashkia dhe kryetari I bashkisë edhe nga qeveria kombëtare, sepse edhe në këtë rast ne nuk mund ta ribënim piramidën, ne nuk ishte prona jona, na duheshin të gjithë në bashkëpunim për ta bërë. Dhe kam shpresë që njerëzit ta shohin atë piramidë në të ardhmen, dhe të shohin të gjithë ata fëmijë që po vinë të mësojnë aftësitë digjitale, dhe mbasi do thonë që kjo përfaqësoi një pikë kthese për Shqipërinë. Disa e fundit të programit kemi shumë pyetje, por ndoshta do të jetë më interesante sepse duhet të flas për filantropinë dhe marrëdhënien tuaj me Shqipërinë. Një pyetje që vjen ndërmend është pse punoni pa para, si kushtoni kohën tuaj, energjinë tuaj për Shqipërinë? Well, one is that I've been involved in kam qenë I përfshirë në shërbim publik që prej kohës kur isha fëmijë. Dhe ishte një nga gjërat që prindrit më mësuan. Kam punuar në qeverinë tonë 2 herë gjatë jetës time. Dhe kjo ideja e të dhënit diçka nuk filloi me Shqipërinë, ka qenë një pjesë e jetës time përgjatë gjithë jetës sime. Kjo është pika e parë. Gjëja e dytë është që nuk ka shumë rrethana ku faktikisht mund të prekësh dhe mund të ndjesh rezultatet e përpjekjeve të tua. Normalisht mund të punosh për zgjidhjen e problemeve me kalimin për shumë kohë dhe mos të shohësh shumë rezultat. Incredibly rewarding, I think, for everybody involved in the fund and the foundation, and by that I mean board members, me, staff people, për mua, për boardin dhe për stafin, tek ndjenjë që kanë bërë një ndryshim, kanë sjellë një ndryshim. Dhe ka goxha të dhëna për lumturinë dhe çfarë bën njerëzit e lumtur, dhe me sa duket një nga masat kyçe është të ndjehesh që ajo që ti po bën është ka e kontribut të mirë, kështu që gjëja e fundit e përgjigjes, pika e fundit e përgjigjes është që në një farë mënyrë puna ime në Shqipëri ka qenë më tepër një dhuratë për mua se sa një dhuratë për Shqipërinë. Është një shprehje që thotë që filantropia është që të zgjidhësh problemet. Cilin problem mendoni që ka zgjidhur fondacioni që ju realisht ndjeni I lumtur?
Well, for the first time in this interview, I will disagree with you. Nuk do të jem dakord me ju në kuptimin philanthropy is necessarily about solving problems. Unë mendoj se filantropia nuk ka faktikisht të bëjë me zgjidhjen e problemeve, por me trajtimin e problemeve. Dhe faktikisht nëse do trajtosh probleme serioze, mbase nuk do t'i zgjidhësh, do të ndihmosh për zgjidhjen e tyre, por nuk do t'i zgjidhësh. Dhe besoj se ne kemi pasur këtë qasje. Dikush thotë për shembull, unë do zgjidh varfërinë ose do rregulloj kujdesin shëndetësor. Ne jemi munduar të përqendrojmë programet tona në çështjet të mëdha me të cilat përballet vendi, ku ne besojmë se mund të bënim pak ndryshim. Pra, çonim gjërat përpara. Pra, i çuam gjërat përpara kur çdo nxënës në Shqipëri sot arsimohet disi për ekonominë përmes junior achievement, dhe unë besoj se e kemi bërë një ndryshim këtu. When we've redeveloped the city centers of 8 cities qendrat e qyteteve në 8 qytete, have we solved the a kemi problem of zgjidhur cities in problemin e Albania? qyteteve në Shqipëri? Patjetër që jo. Have Por we ama moved the needle in ne kemi terms of bërë the disa livability ndryshime of për sa i those përket places? jetës në ato vende. So I think the measure Kështu që masa success in e philanthropy, suksesit or në certainly in our filantropi dhe sidomos në filantropinë is, tonë, are we moving the needle? është apo sjellim në një ndryshim, apo trajtojmë fusha që where we janë can move çështje the të needle. mëdha, problematika të mëdha, If ku we ne can mund të do bëjmë një that, farë ndryshimi. Nëse then I e think you bëjmë say dot that we've been diçka të tillë, successful. atëherë mund të themi që jemi të Mirë, suksesshëm. përdor një fjalë shqip, do që është bamirësia për filantropinë. Kur flasim për biznes, gjithmonë shkon te fjala e rreziqeve që ka biznesit. Çfarë rreziqesh ka bamirësia? Philanthropy has a lot of risk. And I don't think philanthropy has any less risk than business does. Ka më pak rreziqe dhe riskje se sa biznesi. Invest our money Nëse investojmë paratë poorly, tona në mënyrë të dobët, we have done the same thing as if in a atëherë business kemi we bërë të lost njëjtën money. gjë sikur të kishim humbur para në një If we biznes. spend money and Nëse we shpenzojmë don't para get the kind of result we want, dhe nuk marrim rezultatet që then we've duam, wasted our efforts. atëherë So I kemi think çuar kot philanthropy për has pikët a lot tona. of risk. Kështu And it's që interesting filantropia that ka goxha now rrezik. Dhe është people interesante around the sepse world tani are në të looking gjithë at botën philanthropy njerëzit differently përshojnë than they used to. filantropinë ndryshe nga And sa the new ishin më word that parë. people are using Dhe is fjala e re që entrepreneurial përdorin philanthropy. është filantropia si It used to be përmarrëse. that rich people gave money to the opera, gave money to the pasurit i jepnin symphony. para operës apo I'm not saying these are simfonisë. bad Nuk things po to them give që money këto to. janë They're gjëra good të things to këqija, give money janë to. gjëra shumë të mira ku mund të But what's jepen para. happened Po is ajo that që ka people, ndodhur është që especially people njerëzit dhe who made the sidomos money, ata që i and kanë you can look fituar at the United States dhe në at këtë rast people më like the Gates Foundation, Shtetet Bashkuara dhe njerëzit që began to look punojnë at në Fondacionin philanthropy Gates, differently. dhe ata They e shohin began to look at filantropinë it the way ndryshe. they looked at their business, Shohin from a risk point of view, from a return biznesin e point tyre of nga view. pikpamja e And they kthimit, created nga this pikpamja e idea riskut. of entrepreneurial Dhe philanthropy. krijuan këtë idenë e filantropisë si And I think përmarrëse. that we look at our mission Dhe in the unë same besoj way. se I hope edhe ne shohim that misionin we tonë are në një mënyrë. entrepreneurial Unë philanthropists. besoj dhe shpresoj që That të jemi is, we see filantropistë risk si very përmarrëse, clearly, pra we që të see the shohim potential rrezikun return, shumë qartë, and shohim we're not kthimin e afraid of risk, mundshëm dhe nuk kemi frikë nga rreziku. and we want to make sure that Dhe we duam can të measure what we sigurohemi që ne do. të Good masim atë që intentions aren't good bëjmë. enough. Normalisht qëllimet e mira nuk Lots of people have mjaftojnë. good intentions. Shumë Lots njerëz of kanë money has qëllime të been mira. spent in Shumë this country para janë shpenzuar with në good këtë vend intentions, me qëllime shumë të mira. not all with the same result. Por ama jo të gjitha kanë Tani pasur. We ju have jeni to, just like business, result oriented. we have to be execution Pra, oriented. ne duhet të And we jemi të have to be përqendruar në result zbatim oriented. dhe në Our rezultate. intentions don't matter so Qëllimet much tona if we can't nuk kanë execute, rëndësi if we can't nëse nuk produce those zbatojmë, results. nëse Mirë, nuk sjellim rezultate. Filantropia Okay. është një luks që ja lejojnë vetes ata që kanë, njerëzit e pasur. Pyetja ime është pse mungon filantropia në Shqipëri? So first I would tell you that që I believe that unë besoj all of se us të gjithë ne have a responsibility kemi përgjegjësi
to give some of what we have to others. Të japim diçka nga ajo që ne kemi për të tjerët. It's the way that I was brought up as a Është mënyra child. se si jam rritur që fëmijë. So I think the responsibility Besoj se for përgjegjësia taking care of other people për të kujdesur për të is tjerët not just true of nuk institutions, është but it's true of everybody. e vërtet nuk është vetëm institucioneve, Second por e të gjithëve. is that I think that E dyta there is është unë mendoj philanthropy in që ka Albania, filantropi në Shqipëri. and there are people who Ka are njerëz të cilët who are giving of what they have, që po japin to try një to pjesë asaj improve që kanë për të përmirësuar gjërat. and those efforts need to be Dhe këto encouraged. përpjekje And duhet people të who have inkurajohen. means Dhe personat të cilët kanë should see that being philanthropic is a good thing. duhet that, të it will help konsiderojnë them. dhe të pranojnë që të jesh filantrop It's është diçka also e mirë. true that Gjithashtu është e in some vërtetë ways the United se në States disa mënyra Shtetet has e really Bashkuara të led the way Amerikës ka in terms of udhëhequr philanthropy. realisht për sa i përket and filantropisë. this is an area where the Dhe rest kjo of është the një world, fushë ku pjesa and I tjetër e don't mean botës this just dhe as këtë a nuk e partisan them American, vetëm si but if you amerikan, look at trends in philanthropy, por nëse shohim prirjet në the United filantropi, States Shtetet e Bashkuara is ahead of the world when it është comes to përpara this. pjesës tjetër të botës në këtë pikpamje. More of our institutions are supported Shumë by më tepër nga philanthropy than by institucionet the government, for tonë example. mbështeten nga filantropia And I se think nga this is qeveria. a për shembull. value Dhe besoj se kjo është një vlerë që that is something good that we can share with është the world. diçka e And maybe mirë what që mund ta ndajmë we me botën. do as Dhe an mbas ajo American që bëjmë ne institution si një institucion amerikan, encourages philanthropy in Albania. And I can tell filantropinë you në that I've had Shqipëri dhe mund të them conversations që with kam people bërë here diskutime dhe kam who look at what pasur we're biseda doing, me njerëz që shohin and it's atë që ne affecting how bëjmë they dhe think about ndikon philanthropy. mënyrën So se I hope si we're a good ata e example. shohin filantropinë. Kështu që shpresoj që të jemi shembull i mirë. Sa pajtoni me shprehjen që nëse nuk je i kënaqur me $1 milion, nuk ka asnjë sasi parash që mund të kënaq. You know, there's a lot of data Ka that looks goxha të at dhëna që shohin money and happiness. parat dhe lidhjen e tyre me lumturinë. So it turns out Me sa duket, that money is linked to happiness, parat lidhen but only to a me degree. lumturinë, por vetëm në një farë mase. Obviously, if you're hungry, Patjetër, nëse je i you're uritur, cold, nëse ke ftohtë, if your kids are not being nëse educated, fëmijët e tu nuk po arsimohen, money is a very parat powerful janë connector goxha të to fuqishme happiness. dhe lidhës i fuqishëm me So in the United States, lumturinë. for Në example, Shtetet there have Bashkuara të been some Amerikës për shembull studies ka that pasur disa don't say $1 studime million, që that nuk thonë $1 basically milion, say ata there's a thonë linear që ka një relationship lidhje between money lineare and midis happiness paras dhe that gets to a lumturisë certain point dhe pastaj where you në can një provide for your needs. që arrin deri në një pikë ku ti Linear i to that përmbush point. gjithë nevojat e tua. And at that Deri në atë point, pikë është it lineare. flattens Në atë out. pikë Once nuk that you rritet have më. enough resources Pra në to momentin take që care ke of your burimet e basic mjaftueshme needs, për të kujdesur për then the nevojat tua relationship bazë, atëherë between money marrëdhënia midis and parave happiness dhe starts to lumturisë separate. ndahet. And other things become Dhe gjërat more e tjera important. bëhen So më it's të a very rëndësishme. interesting Kështu që question është pyetje interesante me të because vërtetë while sepse money clearly megjithse resources are para very dhe burimet important janë shumë të to getting to rëndësishme basic needs, për të pasur beyond ato, that, për të përmbushur ato nevojat other bazë, things për are te the tyre things that gjërat e contribute to tjera whether we're janë happy ato or që not. kontribuojnë në Nëse mund të lumturi. flasim një minutët e fundit If we can speak in the last për orën tuaj më të mirë, ditën tuaj më të mirë në Shqipëri, cila është ora juaj më e mirë? You know, my best hours in Albania orat e mia Finest e hour. mia are the and finest, same. dhe orët më të mira të mia I në try Shqipëri during every trip to është që unë spend as mundohem much time as I gjatë can çdo udhëtimi with të our shpenzoj sa më staff. tepër kohë të mundur me stafin ton, to try to make sure that në we mënyrë që të sigurohem që ne share a common set of values të ndajmë vlera të and at the përbashkëta same time dhe të kemi that we are vlera committed to përbashkëta change. dhe që të jemi të angazhuar për And it turns ndryshim. out that those are Dhe two me sa really hard duket, things. janë dy gjëra shumë të vështira. People don't like për të change too bërë. much. Njerëzve nuk e ndryshon shumë të It's hard to stick to ndryshojnë. values. And so my favorite Është e moments vështirë të kesh një të vlera gjithmonë, kështu are që the moments momentet e mia when më të I parapëlqyera can just janë sit momentet around kur with unë our mund staff të ulem and të talk kaloj about kohë me what we're stafin doing. tonë dhe të Albanian flasim staff. për atë Our që Albanian bëjmë. staff, all of Stafin our tonë staff are shqiptar, Albanian. i gjithë stafi jonë është shqiptar. 100%. 100%. And to see Dhe how të shohim they se si reflect our ata values. pasqyrojnë vlerat tona, They believe in our mission. ata as much besojnë or në more misionin than I do. tonë më shumë se unë në disa And if raste. there's any kind of Dhe insurance policy nëse or ka një guarantee politë sigurie apo ndonjë that the garanci efforts of the që foundation përpjekjet e will go fondacionit far beyond do të me, shkojnë përtej
meje dhe pozicionit tim, kjo është Granoff, ajo ju që jeni garanton këtë. keni shtetësi shqiptare, dy herë mbi të vini në Shqipëri dhe takoni me shqiptarë. Pyetja ime në fakt është kur ktheheni në Amerikë, New York, takoni më shqiptarë dhe më specifikisht cila është marrëdhënia juaj me diasporën shqiptare? We have the foundation and the fund have, I think, pretty good relationships with people in the Albanian American diaspora. We have 2 Albanian Americans who sit on our board, so we have pretty direct kind of relations. And I try to be, as much as I can, to be encouraging of their efforts to contribute to their mother country in some way. I want to encourage them to come here. I would like to encourage them to invest. I would like to encourage them to be philanthropic because there's a lot of need in this country. And so I try to use my position where I can to encourage a strong diaspora to be active here. And I think there's an important role to play. And they should embrace it. And they should embrace their culture. They should embrace their history. They should embrace their relationships. Si njeri që mbani dhe pasaportën shqiptare, keni menduar që ndonjëherë në të ardhmen mund të votoni në Shqipëri? You can only vote in one place. Mund votosh vetëm në një vend faktikisht. And so I vote in the United States. Unë votoj në Shtetet Bashkuara. Michael Granoff, faleminderit që ishe në emisionin Perballe. Great. Thank you, Lutfi. Nderuar shikues, ky është emisioni Perballe për sonte. Bashkë do të shihemi emisionin e ardhshëm. Mirupafshim.